Ndryshe nga të gjitha filialet e bankave greke në vendet e rajonit, ato në Shqipëri nuk japin asnjë sqarim për fatin e parave të qindra klientëve. Të treja bankat greke që operojnë në vendin ton, Tirana Bank, Alfa Bank dhe NBG, kanë vendosur të eshtin duke marrë masa të brendshme dhe një strategji të re që nuk e bëjnë publike. Eshtja për shumë klientë të këtyre bankave mund të përkthehet fare mirë me faktin që ato nuk duan të përcjellin frikë dhe pasiguri për klientët e tyre. Kjo eshtje duket mjaft qartë pasi në të gjitha bankomatet e tyre nuk shej qytetar, madje askush nuk e di nëse nëpër bankomate ka apo jo para. Madje edhe Banka Qendrore e Shqipërisë ka zgjedhur të eshtë, edhe pse prej dy ditësh Agon Channel ka kërkuar sqarime për paratë që qytetarët shqiptar kanë depozituar në filialet e bankave greke. Ndryshe nga ajo çka po ndodh në Greqi, në sportelet e bankave atje ku radhët e gjata prej ditësh nuk pushojnë, në sportelet e bankave bia këtu në Shqipëri, situata është mjaft e qetë. Vetë bankat nuk pranojnë të japin prononcim, me sa duket për të mos u tërhequr vëmendja dhe për të mos hapur panik te klientët e tyre këtu në Shqipëri. Vetëm shoqata shqiptare e bankave ka reaguar deri tani duke tentuar të zbusë panikun. Kjo shoqatë shprehur se zhvillimet në vendin fqinj nuk ndikojnë në stabilitetin dhe funksionimin e bankave shqiptare. Gjithashtu shoqata e bankave jep dhe garancinë se masat e marra nga qeveria apo Banka Qendrore Greke për kundrejt sistemit financiar grek nuk kanë asnjë efekt ligjor në Shqipëri dhe nuk mund të prekin stabilitetin e sistemit bankar shqiptar.